pa banesa të rikonstruktuara. Banorët kanë vendosur të sfidojnë fatin duke vënë në rrezik dhe jetën. Banorët e një pallati në zonën e plazhit në Durrës kanë vendosur që të hyjnë në pallatin e dëmtuar, pasi nuk kanë asnjë përgjigje nga bashkia për rikonstruksionin e objektit. Banorët e pallatit që shihet në ekran kanë protestuar disa herë duke ngritur zërin për shqetësimet e tyre, por askush nuk i ka dëgjuar. Punimet nuk kanë nisur. Lajm për nisjen e tyre nuk kanë pasur. Në këto kushte, banorët njëri pas tjetrit janë rikthyer për të jetuar në shtëpitë e tyre. Vendimin për të rikthyer e ka bërë së fundmi, pasi nuk kanë asnjë lajm për marrjen e bonusit qeras, i cili është ndërprer prej tashmë gati një viti. Në pamundësi për të paguar qeran e banesës në shtëpitë me qera, banorët janë rikthyer të jetojnë në këto objekt. Ata vendosën të rikthehen pas 4 vitesh për të jetuar në pallatin që ka marrë shkallë dëmi DS4, pasi në mungesë të ardhurave e kanë të pamundur të përballojnë jetesën. Të interesuar në bashkinë Durrës dhe pas një përgjigje, banorët nuk kanë asnjë shpresë se banesat e tyre do të jenë më si më parë. Janë 2500 familje gjithsej në Durrës të dëmtuara nga tërmeti, të cilat nuk marrin prej gati një viti bonusin e qiras.